Bën mirë. Në krejt format. Bën mirë. Qëto kemi marrë me vete. Mos ta përbuzim askën që është i sprovum me fëmijë të smurë. Ta qesim dorën n'zemër. Pasha Zotin, unë gjithmonë e kam thonë, nëse keni me has një fukara në mesin e zinginave, mesin e pasunitve, Nëse keni me has një fëmi jetim në mesin e shumë fëmive që kanë prind. Nëse keni me has me një plak apo plakë të vetmuar në mesin rrethum me shumë familjarë të tjerë. E ky jeton veç vetë. Nëse keni me has Në një familje me fëmijë të sëmurë e përreth ka shumë familje tjera me fëmijë të shëndoshë. Qaj rreth duhet me pas shumë kujdes, se ndoshta pikërisht qajo familje është sprovë për krejt atë rreth aty ku jeton. Pikërisht ai fukara, ai nevojtar, është sprovë për gjithë ata njerëz të cilët jetojnë me kushte shumë më të mira se ai. në rrethin e tij. Është sprovë për ta. Pikërisht ai plak apo ajo plakë e vetmume që jeton përreth atyre që kanë familjarë të shumë, është sprovë për ta. Këshilla ime është, nëse hasni dikon që jeton veç vetë, çeljani derën. Sadaka është në shumë mënyra. Jo vetëm ata që kanë pare mujnë me bo bamirësi. Bamirësi njeriu mund me bo edhe pa pare. Qysh na ka mësu i dashmi Zoti. Sadaka është edhe buzëqeshja në fytyrën e vllaut tënd. Sadaka është edhe ledhatimi i kokës jetimit. Sadaka edhe bamirësi është edhe e ban nijet ti me shku me nejt me një njeri të vetmum, plak apo plakë, i ri apo i vjetër, Edhe jeton veç vetë. Sadaka është me shku me vizitu për hir të Zotit dikën në spital që është duke bo dergjë. Sadaka është vizita me ja çel derën një familje edhe pse nëse nuk është në rangun bashkë me ty. Bamirësi bohet edhe pa pare, jo veç me pare. Bamirësi është edhe një fjalë e mirë. Andaj, Bëni mirë. Bëni mirë sepse ajo mirësi ka me ju kthy prap te ju. Bëni mirë sepse keni me i hek me mirësitë, me bamirësitë e juja keni me hek shumë pengesa në rrugëtimin tuj në këtë jetë. Bëni mirë se i dashmi Zotit ka thonë edhe të smurit e tuj shëroni me sadaka. Bamirësia qoftë me pare, apo me vepër, Vallahi, billahi, tallahi, është bamirësi për vetveten tënde edhe për familjen tënde. Andaj, bën mirë. Në krejt format, bën mirë. Qëto ki me marrë me vete. Para se me shku te Zoti, që do të shoqëron që kjo bamirësi, që kjo bamirësi, ka me të gjetë në këtë botë, ndoshta ti ke harru. E ke bo një të mirë, e ke harru. Po te Zoti nuk humb kurgjë. Në kohët ma të vështira ka me të gjetë. Bën mirë, ndihmoje vetveten edhe familjen tande me bamirësinë tande. Zoti kurrë mos ju humbtë.